Akil Kraja, një nga ekonomistët më të njohur në vend, më është bashkuar në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë në radar. Flasim së bashku për zhvillimet sa i takon financave dhe ekonomisë të ditës sotme, pa dyshim dhe ato të pritshme siç është amnistia fiskale. Zoti Kraja, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në radar. E dëgjuam së bashku në fakt të gjithë çfarë tha ministrja e ekonomisë dhe financave. Nuk do të ketë një paket financiare për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve, apo shtresave në nevojë për t'u përballur me krizën e çmimeve. Nga ana tjetër, sikur se kemi diskutuar gjatë, kompensohen ndërtuesit, të cilët në statistikat më të fundit, në raportin më të fundit, dalin sektori më i suksesshëm, me rritje 25.5%. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që shpeshherë në artikulimin publik, por dhe atë ekonomik, është përmendur që kemi parë në filma, në botë ndoshtu dhe në deklaratën e fundit të autoritetit publik, fatkesisht, pamë që për të disa të herë i mungesë për të pranuar realitetin ekonomik të vështirë të sipërmarrëve dhe të familjeve shqiptare. Duke artikuluar në momente të ndryshme që shikoni se dhe në botë ka krizë, lifta Ukrainës impakton dhe Shqipërinë, dhe pse, shohim që në fakt, bordet e çmimit të naftës, për shembull, nuk janë në proporcionalitet me luhatjen e tregut global, apo që është pra energjisë. Pra, që t'jemi sinqert me ju, nuk ka asgjë të re. Në vitet e fundit ne jemi mësuar me një ndryshim shumë të peshë të politikave fiskale, të politikave ekonomike, pa dhe në prioritet qytetarit. Qytetari i cili shpeshherë akuzohet që nuk paguan energjitë elektrike, por që çon në vetvrasje, si përpak si vogël i cili deklarohet ose akuzohet që është informal dhe nuk çon fatura dhe që ne e çojmë drejt emigrimit, apo dhe shtresën e mesme të cilët ju e dini janë taksuar gjithmonë më shumë, duke ditur që në vitet e fundit, pandje do thoja në 10 vjeçarin e fundit, inflacioni është rritur në 30% të marrin në shumatore, ndërkohë që pagat kanë ndenjur në vend numra. Pra, me keqardhje konstatojmë pra një qeveri e cila nuk është në tem në nivelin e situatës tragjike që kalojnë familjet shqiptare, biznesët shqiptar, çmimi elektrike por dhe i naftës është rritur në të qetësishme, kjo është përkthyer në rritje të çmimesh për familjarët, çka ka bërë që sot për herë të parë, siç para ka ndodhur 20 vite, dua ta theksoj këtë, nuk është përmendur në lajm, për herë të parë mbi 50% e të ardhurave të familjeve shqiptare shkojnë vetëm për ushqim. Ndërkohë, ministra e financave foli për reduktim të borxhit, në mashtrën 65% është borxhi aktualisht. A ka faktor që mund të kenë ndikuar, faktor të dukshëm? As pak. Shikoni, para disa ditësh ministra e financave doli me disa shifra dhe njëherë të cilat nuk kanë një bazë themel ekonomik të shëndosh, ajo e arritjes së të ardhurave nga TVSH-ja por dhe nga taksat tjera me mbi 107%, që do thotë rritja e çmimeve është përkryer në rritje të ardhurave për shtetin, por jo për arsye performancës, që do thotë kjo rritje nga vjen? Vjen nga taksimi i rritur, nga çmimet e rriturave që në fund i paguajnë qytetarët. Pra, e ripërsërisë dhe njerë, është më besoni, është jemi ndërto i vetë një vënd në bashkimin e Europian, por dhe në kontinentin e Europian, që i vetë një ripërsërisë, i vetë një vënd në kontinentin e Europian, që më shumë se gjysë ma të ardhërve shkojnë për ushqim, për ndijetes. Në vitet e kaluara, kjo ishte diku tek 35-25%, sot, në çdo 2 lekë që ne marrim, 1 lekë shkon për ndijetes. Pra, jemi në kufin e asaj që është jetike, normale. Pra dhe vendimarrja e fundit që u shpreh që ne nuk do të kemi përsëri një politikë fiskale që e lehtëson me mbështetje, me lehtësime qoftë në TVSH-n, për shembull mund të krijohesh e fare mirë TVSH-ja për produktet ushqimore. Anë mbanë Europës sot ka një TVSH të dedikuar për produktet ushqimore me qëllim për të mbështetur familjet. Sot ne nuk e kemi këtë TVSH, pse? Sepse borxhi publik nuk është ashtu si sot ministra 60%, për kundrazi, po shkojnë drejt 110% që borxhi publik. Dhe përpasoj duke mbajtur TVSH-n e lartë përfshirë për produktet ushqimore, 20%, çfarë ne ushqim taksat të cilat shkojnë për koncesione, për borxhi publik, apo për këto fluturimet e kryeministrit anën banë botës për të bërë, ju e dini, në Madrid para disa ditësh u tallën, kështu që me keqardhje them këtu nuk ka politikë ekonomike, është tragjike për vendin.
E qartë. Ndërkohë, Kraja, më thoni ju lutem, ne kemi të qartë tashmë që çdo lloj bare që i rritet biznesit, nuk shkarkohet tek biznesi. Mund ta vëri në një moment në vështirësi, por nuk shkarkohet. Shkarkohet tek konsumatori, pra shkarkohet tek qytetarët. Pra pjesa e dëmtuar është gjithmonë qytetari, është gjithmonë konsumatori. Absolutisht. Nga ana tjetër, a mund t'ja pi shembull për këtë se është shumë interesant. Në 2015, Bashkia Tiranë zbatoi një taksë që ishte taksa ndikimit të infrastrukturës, nga 4% të vlerës së investimit në 8% të vlerës së shitjes. Pra nga 4% të vlerës së ndërtimit në 8% vlerës së shitjes. Pra gati 3 fishim, jo 2 fishim, 3 fishim, se nga vlerë investimit shumë vlerë shitjes. Sot në Tiranë kemi çmime metri katror që fillon nga 1000 euro, shkon deri 3-4000 euro në zonat më luksoze të zonës. Pra shteti jo vetëm është aktor për të tjetërsuar dhe për të rritur çmimet, por është dhe aktor i cili abuzon në këtë rast, sepse nëse kombinojmë pastrimin e parave me faktorin taksa, në fund kush paguan? Qytetari i cili duhet të marrë një kredi, qytetari i cili nuk ka rrog mira euro, por që paguan si familje mbase të dy, pra si çift, 1 milion si familje, pra 1 milion të ardhur në muaj. Kjo është realiteti. E qartë. Ndërkohë, sot u fol nga ministra Ibrahimaj edhe për fiskalizimin. Ne e dinim afatin kohor që do të ishte deri në datën 30 qershor, 8900 biznese nuk e kanë kryer procesin e fiskalizimit. Fiskalizimi mund të jetë shumë lehtësues për qeverinë për konstatimin e xhirove vjetore, për mbledhjen e të ardhurave dhe të tjera si këto. Por fiskalizimi për biznesin e vogël në fakt ka kosto. Dhe këtë kemi diskutuar, që nga kompjuteri, programi, personi që do paguhet për të marrë me këtë program e të tjera si këto. A rrezikojmë realisht që të na shkarkohet një tjetër rritje çmimesh edhe për shkak të kësaj, dhe po flasim për biznes të vogël, për dyqanet e vogla tashmë. E para dhe e dyta, a ishte ky momenti në kushtet e një krize çmimesh, se s'po quaj krizë ekonomike, po quaj çmimesh? Dy momente. Po. Të flasin shifrat vetë. Dikur në vitin 2015-16, kur filloi vala e parë kundra luftës si formalitetit, pat një rritje të bizneseve të regjistruara që shkoi nga rreth 100.000 në 170-180.000. Për shkak të taksave të rritura, për shkak të këtyre proceseve që ta shtëquajtur atë formalizimi, trendi rritës filloi të vinte më një herë. Dhe sot flasim për rreth 100.000 biznese të regjistruara dhe gjatë Covidit shkoi edhe më pak, shkoi rreth 60.000. Që do të thotë, rritja e barrës fiskale, rritja e formalizimit e vret iniciativën e lirë. E ripërsëris, tentuan si për marrë si të regjistrohen, pra nga 100.000 shkuam rreth 60.000, u mbyllën, nuk i mbajtën dot kostot, dhe ishin vetëm kostot administrative dhe shkuam në sot sa çkemi 100.000. Ky ishte momenti i parë. Pra fiskalizimi, formalizimi, sigurisht është një nismë e dëshiruar, por nëse bëhet keq, ajo çon në mbyllën e bizneseve. Momenti i parë, momenti i dytë. Për sa i përket reformës aktuale, ka dhe një element i cili nuk po përmendet mjaftueshëm, që prek profesionet e lira, po? Por dhe bizneset të cilët mund të jenë individ të vetëpunësuar. Nisma e qeverisë thot, nëse ti je një biznes i vogël apo i vetëpunësuar dhe ke 3 klientë, unë do të taksoj sikur të jesh rrogtar i vetes tënde. Dhe do të paguaj nga ky taksa 15% që po themi, mund të shkoj deri në 28% direkt sikur paguan detyrimet e taksave si rrogtar. Nuk është përcaktuar, nuk është përcaktuar ende mirë, por në këtë kategori do të hyjnë edhe fermerët, që do të thotë një ngërsh më tepër edhe për bujqësinë. Absolutisht. Ka fermer të cilët sot i shehin si një grosisti, pra mund të lëshojë një faturë në vit, ai më njëherë bie pre e këtij ligji e ripërsëris, fermer apo individ të cilët punojnë me grosist, pra që mund bëjnë një apo dy fatura në vit, që është më se normale për çdo ekonomi, sepse ka dhe kontrata ekskluzive. Që do thotë, nëse ti je një fermer me produkte bio, cilësore, nëse ti mund të jesh një, po themi, kompani që vjen në rrafshin e shërbimeve dhe ke një kontrat ekskluziviteti me një hotel, me një restoran, pa kërëtësi ka, ti mund të kesh po absolutisht 2-3, po themi, klient. Por si pas ligjit të ri që ne po negociot, ti quesh që po bën evazion dhe për pasoj do të dyfishohesh në taksat. Kjo është një nismë e rradhës e cila e vret iniciativën e lirë, e cila e dyfishon nga 15% mund të shkojë deri në 30%, pra pak a shumë, taksat për këto si përmarrës dhe vetëpunësuar. Pra me keqardhje eri përsëris, sistemi fiskal shqiptar është bërë një xhungël, jemi ndër shtetet me ndryshimet më frekuente, më radikale, më të dhunshme. Pse të dhunshme? Në sistemin e ri nuk do të ketë më paralajmërim. Do të gjobitesh me të parën.
që do të thotë qëllimi i shtetit nuk është për të rritur formalizimin per se. Pra, un po të vi, po të edukoj, po të jap një parlemrin, hajde ta korrigjojmë këtë procedurë, boku bëhet në këtë formë. Jo, me të parën gjob deri në 200% të xhiros. A imagjinon çfarë flasin, këto janë të shkuar tek udhëzimi i ri. Ato e shtyn, kishin në plan ta fusin që në një qershor, nuk ja dolën dot sepse zhurma e bizneseve të vogla. Ju e dini, disa nga takimet madje edhe me opozitën që janë organizuar javët e fundit e kanë dëshmuar më së miri, ka një val mospranimi nga profesionet e lira, nga biznesi, nga fermerët. Pse? Sepse këto janë ndryshimi rradhës, i keq menduar dhe që e godet biznesin. Kraja, amnistia fiskale është ndoshta ligji më i debatuar. Diku në 94, në mos gabohem, u tentua, jo 94, ka qenë në 2020. Në 2020, u tentua të bëj, ishte perëndimi, pra ishte bashkimi Europian, a i që e blokoi, deri tani nuk ka asnjë reagim nga bashkimi Europian. Ndërkohë që pikpyetjet që ngrihen janë shumë të mëdha. Cilat janë rreziqet? Si mund të depërtoj paraja e krimit për të pastruar përmes kësaj amnistie, sepse këtu është droja më e madhe. Banka e Shqipërisë ka nxjerrë disa studime shumë interesante sipas të cilave hyrjet banesat e reja në Tiranë 70% janë blerë me cash, pra me para kursime dhe 30% me kredi. Dhe po kështu disa studimet një pasjeshme, përfshirë studime nga partneri Institute Ekonomike të huaja, pra të pavarura, shprejnë që investimet në sektorin e ndërtimit në Shqipëri aktualisht mund të kenë shkuar në Tiranë kryesisht, pra rreth 3 deri në 4 miliardë euro. Pra paraja vjen gjithsesi, fatkeqësisht apo jo, kjo është tjetër bisedë, por vjen. Ka një pastrim, ju e dini këtë gjë. Unë druaj të jem shumë i sinqert me ju që ky ligj amnistie në fakt është një karrem i cili më kujton në procesin e OFL-s, Operacioni Forca Ligjit. Po? Dhe kam frikë që jemi para zgjidhjeve vendore, dhe cili është qëllimi i qeverisë. Një frikë ime ja kjo. Ai kërkon të gënjej individ të cilët mund të jenë absolutisht me ekspozuar apo dhe thjesht emigrant, mund të jenë dhe kriminal, mund të jenë dhe sipërmarrës që mund të ketë bërë evazion fiskal, pavarësisht profilit, nuk po bëj asnjë etiketim. Ai thot, un po t'jap këtë ligjin, po të identifikoj, në fakt përfitimi është minimal për shtetin, sepse me këtë ai nuk qëllon që të realisht të deklarohet, por kërkon çfarë? Të di që ti ke asete. Dhe ashtu siç ndodhi me OFL-n, që nesër pas nesër të ketë si një vath në vesh, shiko, un i di ku i ke paratë, un i di ku i ke pronat. Hajde më bli vota, hajde më shërbe mua për ndryshëm të qënë në burg. Dhe faktikisht, në qofë se kujtojmë operacionin OFL, unë ju pyës dhe ju si gazetar, unë me keqardhje si ekonomist, unë nuk kam kujtime për në një arrestim, për në një sekuestrim madhor. Ishte një operacion që dështoj. Dhe nëse më lejoni për sëri, për ta bërë ekonomin sa më tijë për qytetarët. Pati sekuestrime dhe kësime pastaj. Po, dhe për ta bërë sa më tijë për qytetarët. Po, exact. Thjesht për qytetarët që ta kuptoj sa më thjesht. Para 2 vitesh, 3 vitesh tashmë në fakt, njës, para 3 vitesh, qeveria filloi një nis për sekuestrimin e makinave të luksit. Po. Polici që dinin në rrugët e Tiranës dhe i ndalonin, ishte një taskenar. Makina është një aset e cila ka një vlerë X dhe policia i ndalonte ku i ke fituar e kështu me radhë. Çfarë ndoli nga ai proces? Asgjë. Është njësoj. Është i njëjti format si OFL-ja, është një skem si ajo me makinat e luksit, tani thjesht flasim për prona imobiliare apo asete financiare. Është e njëjta skenë. Pak zhurmë për të trembur individ të cilët mund të kenë bërë evazion fiskal dhe për të thënë, ja ku mund të ketë një mundësi për të pastruar këto para, por në fakt jo. Është thjesht në prag të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm, në gjykimin tim, një mënyrë për të afruar këto individ të krimit për të bler vota. Kam frikë që do ta shikoni dhe ky do të jetë dështim i rradhës, e mira publike do të abuzohet, do të abuzohet me ligjin, do të abuzohet me partnerët të ndërkombëtar të cilët e kanë kritikuar këtë qasje jo transparente dhe të mos harrojmë, Shqipëria është i vetmi vend të këtij formati, të si strukture e cila sot është në mbikëqyrjen e Monevalit. Moneval është një strukturë e OCDE-s e cila analizon shtetet që kanë probleme me pastrimin e parave. Çfarë duhet një amnisti kur pastrimi ndodh tashmë në mënyrë të rëndomtë? Që nga inceneratorët e deri te kullat e Tiranës që ju e dini shumë mirë kujt i përkasin. Faleminderit Kraja, faleminderit që ishe në radar, faleminderit për bisedën.